Mirë mbrëma të nderuar shikues, adysi e nënt, jemi me kushtet e motit për 24 orë në vim. Do të kemi një tjetër ditë nxehtë nesër, kryesisht në qendrën dhe në zonat jugore, ndërsa në veri do të kemi freskim të ndjeshëm të kushteve të motit. Do të ruhet maksimumi 42 gradë Celsius, kryesisht në zonat jugore, ndërsa do të kemi sërish rrebeshje nesër pasdite, më së shumti në zonat lindore. Për sa i përket vlerave termike, mëngjesi shënon jo më poshtë se 19 gradë Celsius, ndërsa maksimumi, sikundër e tham, 42 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare her pas here e fortë me drejtim verior gjatë gjithë 24 orëshit. Pjesa e paraditës së nesërme, kryesisht mëngjesit dhe pjesa më e madhe e paraditës do të jenë me kthjellime dhe vranësira kalimtare, ndërsa vranësirat shtohen duke i afruar mesditës. Megjithatë, gjatë pjesës së parë të ditës, ne presim vetëm momente të shkurtra me pika shiu kryesisht në veri dhe verilindje. Për sa i përket termometrit të mëngjesit, sikundër tham, ka një rritje krejtë lehtë, kemi 19 gradë vlerë më të ulët në zonat e thella malore gjatë orëve të para të ditës, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri i mëngjesit do të qëndrojë në vlerat nga 23-24 në brendësitë të territorit deri në 27 gradë Celsius pa ndryshuar në vijën bregdetare. Në pjesën e dytë të ditës, sikundër tham, ka fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar. Megjithatë, pritën rrebeshja afat shkurtra, kryesisht në zonat qendrore dhe juglindje, sikundër edhe në veri dhe në zonat verilindore. Via bregdetare do të mjaftohet me vranësira kalimtare dhe vranësira më të shpeshta në jug perëndim, megjithatë nuk pritën rreshje në bregdet. Për sa i përket vlerave termike, nesër kemi një rënje të temperaturës kryesisht në veri dhe pjesërisht në qendër, zbresin maksimumet në veri në 40 gradë Celsius për zonat mjaft të nxehta të Shkodrës, pashtu në vijën bregdetare përgjithsisht në Adriatik kemi 38 gradë Celsius, do të kemi temperatura mjaft të larta. Mbeten maksimumet rreth 42 gradë kryesisht në jug perëndim të territorit shqiptar, sikundër edhe zona malore juglindore mbetet mjaft e nxehtë. Por çfarë do të ndodhë për 3 ditët në vijim? Kemi një rënje të lehtë të vlerave termike, si në mëngjes ashtu edhe në mesditë për ditën e shtunë, pashtu ditën e diel një rënje më e ndjeshme. Dita e hënë nuk sjell ndryshim në fushën termike. Ajo është çfarë pritet të ndodhë. Kemi të shtunën rreshje krejt më të pakta, kryesisht në veri dhe zonat lindore. Të dielën mundësia për rreshje është thuajse zero. Është dita e hënë e cila sjell rrebeshja fat shkurtra në veri dhe në zonat lindore. Të hedhim një vështrim në Ballkan. Malizi, Kosova dhe Maqedonia e Veriut, cilat do të jenë kushtet e motit për 24 orët në vijim, dhe në fakt kemi të njëjtën situatë sinoptike ku kthjellimet e vranësirat ndrojnë vendet herpasherë gjatë pjesës së parë të ditës, nga mezita dhe deri vonë në mbrëmje kemi prezencë të rreshjeve kryesisht në zonat më shumë se sa gjysmën veriore të malit të zi. Bregdeti do të mbetet me vranësira por pareshje. Bregdeti malazez, ndërsa Kosova do të jetë e gjitha me rrebeshje në zonat perëndimore, rreshje më të pakta në gjysmën lindore të saj. Edhe Maqedonia e Veriut gjatë ditës së nesërme do të ketë rrebeshje të shpeshta, nga mesdita dhe deri afërmbrëmjes rrebeshje të shpeshta në të gjithë shtririn e saj. Për sa i përket vlerave termike, kemi një rënje të lehtë të temperaturave, megjithatë maksimumet mbeten mjaft të larta. Ruhet një maksimum prej 40 gradësh për Malin e Zi, po ashtu Kosova ruaj një minimum prej 16 gradësh, maksimumi zbret në 37 apo 38 gradë Celsius. Edhe Maqedonia e Veriut nuk do të shënojë më 42-43, por maksimumi i saj për shkak të rreshjeve që nga mesdita do shënojë rreth 40 gradë Celsius. Çfarë do të ndodhë në Europë për 24 orë në vim? Të shohim se çfarë po ndodh me fushën termike në Europën Jugore, në Ballkan, por edhe me stuhitë dhe me rreshjet në shkallë kontinenti. Do të kemi kryesisht kthjellime dhe diell në pelgun e Mesdheut, më së shumti në gjysmën jugore. Megjithatë, kemi kthjellime dhe vranësira të shpeshta në brigjet perëndimore, ndërkohë kemi zonën e Alpeve, e cila vijon të jetë me fuqizim të vranësirave gjatë orëve të mesditës dhe pasdites, rrjedhimisht presim rrebeshje të shpeshta të shiut dhe stuhi të forta të erës, pse jo edhe breshër në zonën e Alpeve, sikundër edhe në pjesën më të madhe të Evropës qendrore. Vonë në mbrëmje kemi një tjetër stuhi, e cila i afrohet brigjeve jugore të Britanisë. Për sa i përket Ballkanit, do të kemi vranësira, të cilat do të zhvillohen kryesisht në brigjet perëndimore duke prodhuar rrebeshja fat shkurtra disa orarshe. Termometri në shkallë kontinenti shënon një rënje të lehtë kryesisht në zonat jugore, aty ku janë shënuar dhe maksimumi deri në 42 apo 43 gradë Celsius. Kemi 38 gradë Celsius në gadishullin iberik, kryesisht për Madridin bëhet fjalë, po ashtu ka një rënje me 2 gradë në pjesën më të madhe të Italisë, jugu mbetet mjaft i nxehtë në 40 apo 41 gradë Celsius. E njëjta situatë termike paraqitet nesër edhe në Europën juglindore. Kemi një rënje me 1-2 gradë të maksimumeve në Europën juglindore dhe në të gjithë Ballkanin, ndërsa mbeten mjaft të larta temperaturat në Europën qendrore me gjithë prezencën e rrebeshjeve gjatë ditës së nesërme, 27 deri në 29 apo 30 gradë Celsius. Një rritje e lehtë e temperaturave pritet nesër në mesditë edhe në Europën veri perëndimore. Ky është parashikimi i motit për 24 orët në vijim. Bashkëmirupafshim.